Ganiu I jep një mesazh pas largimit nga Big Brother VIP Kosova. Visar Dërmaku, ose I njohur ndryshe me emrin Gani Germia, tashmë është larguar përfundimisht nga shtëpia Big Brother VIP Kosova. Ai është përshëndetur me banorët dhe është larguar nga dera kryesore e shtëpisë. Pas daljes ai ka reaguar në rrjetet sociale ku është shprehur me një përshëndetje të ndjeshme. Dua të falenderoj për çdo emocion dhe për kushtim që më keni ofruar në rrugëtimin tim në Big Brother. Largimi ishte një moment I trishtueshëm, por kujtimet e krijuara dhe emocionet e ndarë janë të pakrahasueshme. Ju premtoj se ky nuk është fundi, por fillimi I këtij rrugëtimi. Faleminderit për çdo fjalë inkurajuese që keni ngrohur zemrën time në momentet vështira dhe për çdo fragment të jetës suaj kemi ndarë bashkë. Në fund ju falenderoj për çdo emocion, çdo përkrahje, për secilin kujtim të bukur që kemi ndarë. Ju lutem të vazhdoni të jeni aq të mrekullueshëm sa keni qenë gjatë këtij udhëtimi, ka shkruar ai për fansat e tij.